Seanca e arzakonshme e thirrur nga partia më e madhe në pushtet, Partia Demokratike e Kosovës, ka dështuar të mbajt shkaku i mungesës së korumit. Kjo seancë që në rend dite kishte dhe shqyrtimin e propozim rezolutës për mbështetjen financiare të policisë së Kosovës u bojkotua nga deputetet e partisë në pushtet. Për këtë, grupi parlamentar i AK-s u përkujdes që t'u dërgoj mesazh majorancës. Për mos, pjesëmarrjen e pozitës në këtë seancë pati kritika nga opozita. Mungesa e shumicës parlamentare u konsiderua si ikje nga përgjegjësia e pamoralshme dhe turp. Sot, vendi ynë më shumë se kur do duhet me tregu unitet për policinë e Kosovës. I kemi në vit të partë frontit dhe janë njerëz të parë të cilët jetën e tyre e vënë në rrezik. Ashtu siç ndodhi me Afrim Bunjakun. Prandaj me ndaj dur kryq dhe me ik një seancë të tillë sot për mbështetjen e policisë së Kosovës, siç po e sheni këtë sall bushë nga lëvizave dhe ndoshta është turp i madh. Është për turp për temën për të cilën është thirr debati dhe është shumë jo e moralshme që të përsëriten fotografi të njëjta, gjykime të njëjta. Lotët e krokodilit për policët që humbin jetën duke mbrojt sovranitetin edhe integritetin qoftë territorial, por edhe kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Nuk ka ndodhur në historinë e këtij shteti që qeveria t'ia ndal rrezikshmërinë policëve të Kosovës e duhet ditë që janë të vetmit, është i vetmi korpus i zyrtarëve publik të cilët janë duke rreziku jetën sot, janë policë të Kosovës, pra nuk jem as deputet, as ministrat, as kryeministri, as zyrtarët në komuna. E kritika nga deputetet ka marrë edhe kryetari i kuvendit të Kosovës, Glauko Njufsa. Kryetar, nuk jeni krejtësisht i pafajshëm në krejt këtë ngjarje, sepse nuk jeni pa fuqi politike brenda subjektit tuaj politik, dhe unë mendoj që edhe për ju tani më mirë do të ishte ose t'ju bani thirrje publike deputetëve të partisë juaj që t'jen këtu dhe t'i përkrahin kërkesat e policisë Kosovës, ose t'a lironi karriken dhe t'ja lironi një nën kryetari që t'a udhëheq këtë seancë. Atëherë zonja Musliu, unë pajtohem plotësisht me kërkesën tuaj, seancën pra le t'a udhëheq ose nën kryetari i PDK-s nga ana juaj ose i LDK-s, faleminderit. Gjatë ditës, lëvizjave të vendosin në një konferencë për media ishte deklaruar se nuk do të marrë pjesë në këtë seancë. Kryetarja grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kosari Lila, ka kritikuar partitë opozitare për mos votim të marrëveshjeve ndërkombëtare, ku si pasaj kërkesat e opozitës kanë synim dëmtimin e interesit të shtetit.